dënohet me 10 vite burg ish presidenti, akuzohet për pastrim parash. Një gjykat panameze dënoi ish presidentin Ricardo Martinelli me më shumë se 10 vite burg për pastrim parash, ka thënë zyra prokurorit përgjithshëm të martën, një zhvillim që mund të ndikoj tek zgjedhjet e përgjithshme vitin që vjen. 71 vjeçari i konsideruar si presidenti kryesor në garën presidenciale të vitit 2024 u gjobit gjithashtu me 19 milion dollar. Çështja u hap në vitin 2017, kur autoritetet mësuan se mund të kishin të bënin me krime financiare lidhur me blerje në një kompanie mediatike, thuhet në deklarat. Avokati mbrojtës Carlos Carillo tha gjatë një konferencë shtypi se ekipi i zotit Martinelli do të shfrytëzojë të gjitha alternativat ligjore. Kandidatura e Ricardo Martinelli Beracoal ishte fort, ka thënë avokati Carillo, duke theksuar se ai ka ende të drejtë të kandidojë për postin e presidentit pasi ka kohë për të kundërshtuar dënimin. Një ankete publikuar në maj nga firma e sondazheve tregoi epërsinë e zotit Martinelli të ndjekur nga ish-presidenti Martin Torrijos. Në muajin janar, zoti Martinelli u shpall non grata nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës nën akuzat për marrje rishfeti në këmbim të dhënies së parregullt të kontratave qeveritare gjatë viteve 2009-2014 kur ai ishte në pushtet.